Jo, përshëndetje Shqipe, mi se erdo të një video re për gaming. Sot kena me lujt një loj e cila është në Roblox. Kjo loja Obi Bati Warrior on a Bike është një bot e re që e kanë qitë, do me thonë, në qytet. Do me thonë është bota në qytet. Po shqipa është bota në qytet, do me thonë është kjo bota Cyber City, ku jena tash për momenti. Këto është Lava World që e kena lujt në njëherë këtë mapën, e kini në YouTube. E bujna, opa, e bujna dhe njerë reset këto. Edhe pja nisum. Ja nisum me ezë, do me thonë, hala se kum lytë këtë mobë e po që kishtë dalë e rejtë, ashtë ta bëj video me njerë. Qishtu? Nuk te ku ka, sa me thonë, e shtirë që sezonin e tretë e pas kanë qitë. Këtu të loja pas kanë qitë sezonin e tretë. Spin, a kom di shka e pas ta një spin qëto. Dhe kështu i shka përna vjen. A i Gravity Coil. E kom fitu që për të spini, e kom fitu qëtë motorin. Amo nuk o të ma qitë me marë shqipe, nuk e di pse. Kom këshur kamos, kom këshur të bike deri në fund. Kom shku. Kërkon s'ko mujtë me marë, nuk e di që ishtë do të me marë. Po nejse. Okej. Interesant ku këmi në qytet në. Opa, ka daj dhe vlogë për dhe pak dhe mos. E qka u bo që po bo like tashti, ta tashti gjetja. Opa, opa. Opa. Ok, jo, një me këtë s'po dekësha. Po më isha me... me shku këtu. Se që 3 minuta halat dheri tashti jom bo në video që ka i jena të e kalu botën. Po ata me mojnë që të video biciklën, shqipë me biciklën me kalu këto, po nejse. Del video e shkurt, po s'kom shaj e bo shqipe. Se motori shumë i shpejt edhe pikalon këto shumë leta, din. Botën e 16 halo se kanë qitë. Jënë të zgatë këgja shumë. Botën e 17 nuk e di shqipe, jënë të e vanu shumë, nuk e di pse. Paljesi që kanë me shtinë atën. Paljesi që kanë me shtinë botën e 16. Okej. Opa.
Për mi shpia, s'di ku jam kështu. Për mi shpia m'dohet. Shumë bre një bote let, o lo. Pasha zoti shumë bote let. O, jo mira në tokë, mërë. Shumë bote let. Okay, opa. Ah, nu pot să nu pot să mi trec iar. Okay. Interesant e sa mire pas kam bëqet mopin në për qytet. Op. Në për qytet në bicikl, ej. Në motor, breps, në bicikl. Uej, sa mire pas kanë bo që tonë në për qytet. Shumë një map easy. Shumë një map easy, shipe, pasha zotin. Shumë një map easy. A, më kajti në në kjerë, më shkeli e. A, që është mërë këtë tramvaja, që këtë mërë? A, va, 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 va. Këmë ditë ashtë dirë sa të vjenë. Okej. Okay. Hajde tjetëri të kalon këni, no? Kalo, kalo! Okej. Okay. Tramvaj, më shkeli pak më erët. Okej. Okay. Për 7 minuta shipe 33 sekonda e kena kry mapën. Bota e 15 është e fundit, hajde s'ka dal bota tjetër. Kështu që shipe e di që keni vide e shkurt, po shipe s'kon shumë e bo shipe. Marrë me nja shipe si ju ka pëlqy kjo video, mos harroni me bo video, like, share, comment dhe subscribe, shini video tjetër. Peace!